Mund të jetë një lidhje pasioni që mund të jetë pasur me një nga të dashurit, po flasim për një të dashur, nuk po flasim për një familje. Po. Dhe në fund të ditës ti shko, mund je zonja, ke një aftësi, shko kërko të i dashur jot, pse të trajtoj? Nuk mund të shkosh tek një person tjetër. Dhe ne nuk e dim se si është realisht e vërtetë, ndoshta mund të ketë pasur të dashur, mund të jetë ndarë, gjithkush e shep punën e tyre, por ne i dim se sa deri në një farë pike ku arrin egoizmi i një femre. Pse më la, pse shkoj tek tjetra, e me radhë, edhe mundojnë të gjejnë fajtorin. Pa ditur që në të tilla raste ne duhet gjejmë fajin tek vetja jonë. Dhe pse ndodhi një trati, pse iku, pse ndodhi ky debat. Nëse ne bëjmë analizën tek vetja jonë, atëherë mund të kërkojmë tek ishi dashuri jon, apo i dashuri, apo dhe tek personi tjetër. Por mund të jetë edhe për imazhe dhe për audiencë publike, që sa e vajza mund të ketë një audiencë më të madhe se sa këto motra. Mund të ketë imazhe më të mira sociale. Domethënë është edhe kjo konkurrenca mediatike që mund të ketë. Por nuk e di Sokol, vetë Klea Prenga është shprehur për motivet? Jo, në fakt ka bërë disa një dy reagime në lidhje me shkrimet që janë bërë nëpër portale dhe ka kundërshtuar të ketë patur ndonjë rast të tillë. Megjithatë, nuk pritet të kishte ndonjë pranim. Po mund të jetë dhe siç thotë psikologja për konkurrencë. Shiko, konkurencë në rrjetet sociale, po kjo është pak e besueshme, ha? Ndoshta un mendoj që janë të miksuar. Është bërë dhunshme në shoqëri. Ka pse mos jetë e besueshme. Me një blogere influencere që imazhin e ka kryesor për të kryer gjitha reklamat apo gjitha aktivitetin e saj në rrjetet sociale, kam përshtypjen që këtu kanë shkuar e kanë dëmtuar. Pra, edhe në këtë drejtim, e nisur nga një tradhti e mundshme e të dashurat apo të dashurit. Do të shkuar për vërtetë. Ndoshta dhe mund të jetë hipoteza që erdhin, edhe kanë qenë një arsye. Sepse ne e dim për të prishur imazhin e dikujt tjetër, më thonë shoqëria jon arrin të bëjë gjëra në ekstreme. Arrin mund të hapë edhe një profil fallë duke të degeneruar edhe të dekrinuar në forma të ndryshme. Se nuk arrin të përballet dot me ty dhe arrin në forma të tjera. Ne e dim se këto janë fakte, janë reale. Më të bëjnë në forma të ndryshme. Por mendoj të paktën të këti target të këtyre femrave, qoftë edhe femrave të tjera që arrin deri në këtë ekstrem, mos i japim zërin e debateve, diskutimeve, sepse ne më shumë kur e ngrem zërin edhe diskutojmë për këtë gjëra, më shumë i japim rëndësi. Tani, mos pak të zonja Legli, se e tha dhe avokate me drejtë, këto, sepse kemi edhe ne dilemë si media, duhen dhën apo s'duhen dhën? Në këtë vështrimin tuaj, se ka qaste të ndryshme, që televizioni duhet t'i japi ose jep përgjithsisht edhe informacioni që transmetohet nga shumë familje dhe nga qytetarë, merr informimin qoftë nga ana juridike, qoftë nga ana sociale, qoftë nga ana psikologjike dhe të tjera. Dhe ideja është që ne mund të trajtojmë ose të trajtohen tema që janë të mirëfillta për një familje të caktuar nëse kryen një krim, sa dënohet, nëse bën ka një problem psikologjik, ku duhet të drejtohet, domethënë janë tema domethënë të ndryshme që trajtohen, por jo dhe t'i japim shumë zë, paktën janë tema të specifike që ne duhet t'i japim zë. Ta. Por në rastin e fjalë domethënë kjo është edhe një regjia. Okay, e di ku e kapun këtu zonja Legli te dhuna, më është ekstreme dhuna. E kuptoj, në rastin e fjalë. Ti mund të jesh edhe ata njerëz që kanë qenë lokal janë t'i japim zë një vajze që ka qenë askushi. Dhe duke qenë në një emision, në një format televiziv, është bërë një blogger, ka një profil Instagrami me shumë followers, dhe është bërë VIP, sepse kështu bëhet këtu tek neve. Më thonë, më mjafton që të kesh shumë ndjekës, edhe u bërë VIP, kaq. Më thonë, të japim zë kur ka shumë halka, dhe kam shumë probleme shoqëria, të ndërri pak të vërse, që si një vjeri. Se pëlqej këtë debati, tani bota po shkonë në këtë drejtim, fatkesisht, ne kemi një grua në Amerikë që quhet Kim Kardashian që nuk bën asgjë vetëm se është ashtu siç është. Është Kim, ja. Kështu që si ti e bëjmë atë? Mund të bëj fenomeni i kohës. Është fenomeni i kohës dhe ne nuk bëjmë që se di. Po, jo, kjo është gjë që është realitet edhe sa, më fal, edhe sa vajza. Dhe kjo tendencë është në Shqipëri, ha? Ka ti mund mos bësh asnjë gjë? Të shantazhuara, të bullizuara, të dhunuara në formën e asaj vajze mund të jenë pafund. Që kur ne sot flasim në televizione, në tema të ndryshme, për barazinë gjinore që ne duhet të suportojmë njëra tjetrën, ne shkojmë dhunojmë në njëra tjetrën, ne bullizojmë në forma të ndryshme, duke parë për post, dy mota që nuk dua të komentoj më shumë për ta, po shohim edhe në reagimin e atij ambienti që ishte si askush nuk i shkoi në ndihmë. Po, ajo ishte komplet e pa pranueshme. Nëse ti e femër vetë, dhe shenjë femër,
të gjinisë tënde që është buluar në gjak edhe po dhunohet dhe ti nuk reagon, do thotë që ne si shoqëri kemi dështuar Denis. Po, është vërtet. Kjo është. Kjo ishte më tragjike që pash me vëmendje në pamje, ishte njerëzit që ishin në tavolinë, askush madje u tërhoqën të gjitha. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi më njëherë, do kemi një lidhje edhe me kolegun nga që mbulon qarkun e Korçës, sepse edhe aty ka ndodhur një ngjarje e rëndë ku këtu gruaja, siç u tha këtu, është në proces divorci, por mesa duket bashorti nuk e pranon këtë fakt dhe çfarë bën? E djeg i vë benzinën dhe e lë të traumatizuar dhe me plak të mëdha në trup. Pas hapësirës publicitare.